Mbrëm gjysëmore pas mesnatë e pjesarët e policisë të sektorit për punë të brendshme në Tetovë kanë arrestuar dy persona nga Tetova në rrugën 173. Bëhet fjalë për 40 vjeçarin, AO dhe SE 29 vjeç. Sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, tek ata është gjetur dhe konfiskuar marihuanë. Pas bardhjes rasti do të ketë padia adekuate, po ashtu mbrëm pas mesnatë pjesarët e policisë të sektorit për punë të brendshme në Tetovë në rrugën Blagoja Toska kanë arrestuar tre persona nga Tetova. Bëhet fjalë për 22 vjeçarin IV dhe RB 18 vjeç si dhe një fëmijë në moshën 18 vjeç. Tek të njëjtit është gjetur marihuanë dhe e njëjta është konfiskuar. Pas bardhjes së rastit do të ketë padi adekuate.